Qeveria e Kosovës ka marrë vendim për të ndaluar platformën TikTok në institucionet publike. Zëvendës Ministri i Brendshëm Bardhyl Dobra ka thënë se të gjitha institucionet obligohen që të vendosin kufizimet e nevojshme teknike për ndalimin e TikTokut. Të gjithë zyrtarët publik janë të obliguar që në pajisjet zyrtarët të largojnë aplikacionin TikTok dhe skedarët apo fajlat instalues të ti. Në pajisje personale lejohet, por jo përmes rrjetit shtetëror. Ndalimi i TikTok në rrjetet shtetërore në nënkupton ndalimin e funksionimit të aplikacionit në pajisje zyrtare dhe në pajisje personale në momentin që ato janë të lidhura në rrjete shtetërore. Ndalimi i TikTokut që është në pronësi kineze, ndjek shembullin e Bashkimit Evropian që ka ndaluar përdorimin në institucionet e tij. Edhe shumë shtete në mbar botën kanë vendosur kufizime ndaj kësaj platforme për shkak të shqetësimeve të sigurisë.